Në këto 100 ditë do të filloj një betejë pa kompromis për gjithë zullumin në shërbimet e transportit të Republikës së Shqipërisë. Duke bërë një reform të thellë, duke e çliruar ministrin dhe në këtë aspekt të gjitha ministrit do të çlirohen nga barra për të dhënë licenca e për të dhënë autorizime, sepse nuk është detyrë e ministrive kjo, dhe duke çuar përpara përgjegjësisë ata të cilët e kthyen shërbimin e transportit në Republikën e Shqipërisë në një nga zullumet më të mëdha. Ata të cilët kanë dhënë me qindra dhe me mira patenta jashtë çdo kriteri dhe ligji. Praktikisht kanë pajisur me armë njerëz që mund të kthehen nga momenti në moment në vrasës për shkak se nuk janë në gjendje ta drejtojnë mjetin brenda gjithë standardeve dhe njohurive që duhen. Po ashtu do të zgjidhim gangrenën e veprave të mëdha të mbetura peng, të mbetura në një ngërç të pashpjegueshëm në fakt me lehtësi për gjithë qytetarët, sepse qytetarët me drejtë thonë kur do mbaroj bypassi Fierit, kur do mbaroj bypassi Vlorës, kur do mbaroj rruga e Elbasanit, kur do mbaroj kjo, kur do mbaroj, dhe qytetarët nuk e dinë se çfarë kontratash dhe çfarë situatash keni trashëguar dhe në fakt sa keq edhe janë menaxhuar edhe në këto vite. Dhe ky proces do vazhdoj edhe aty ku është llumi më i madh në Republikën e Shqipërisë, në burgje dhe në hipoteka. Është llum kriminal dhe llum shtetëror. Burgjet janë sistemi ku shteti llum është bërë bashkë me llumin antishtet. Për vite e vite të tëra, dhe që në 4 vite të shkuara, llumi ka arritur në nivele të pa përfytyrushme. Prandaj, në këtë sistem, ne do të bëjmë një qilizëm dhe do t'i bëjmë thirrje të gjitha forcave, të afta, forcave të ndërgjeshme, forcave profesionale, duke filluar nga ushtarakët në lirim, që të bëjmë pjesë e këtij procesi, dhe nuk do ketë më asnjë emrim partije në përburgje. Nuk do ketë më asnjë veteriner, asnjë masazhator, asnjë këngëtar që shkon dhe punësohet si policë burgu. Kemi qenë ne që kemi shkuar në fushat dhe kemi qenë ju që i keni tundur zgjedhësve listat e bëra nga partia që kishte burgjet, duke premtuar që po na dhatë votën, ja ku keni vendin e punës, burgu i ri këtu, burgu i ri aty, mbushur listat me këngëtar, me masazhator, me roje, me infermier, me lloj njerëzish. Dhe mos qeshni, kemi gjetur këngëtar dhe në agjensin kombëtare të burimeve natyrore. Kuptohet, këngëtar të dështuar. Dhe po ashtu hipotekat. Hipotekat janë një tjetër llum i madh. Dhe aty reforma ka nisur.